Në këto qasë, do të shkojmë pak me një deklaratë zonjës Ina Zhuba nga Selia Blu, ndikim së bashku. Kimi shkencor dhe ligji i Akademisë së Shkencave. Por, dhe pse bie ndesh me kushtetutën dhe me ligjet, prap i ka kaluar dy komisione parlamentare, Komisionin e Ligjeve dhe Komisionin e Çështjeve Europiane. Nesër, ky projekt ligj është futur për miratim në Komisionin përgjegjës atë të edukimit, komision që unë do të drejtoja nëse nuk do të ishin përjashtimet parregullore, për të miratuar dhe më pas për të kaluar në seancën plenare. Dua ndaj me ju se kërkimi shkencor dhe shkenca nuk është një çështje elitare, por është një çështje kombëtare, sepse lidhet drejt për drejt me zhvillimin e vendit, me kapitalin do të mundohemi t'ja u sqarojmë dhe sot. Së pari, ligji duhet që mos bjerë në kundërshtim me kushtetutën, si që është tashmë në kundërshtim me nenin 57.7 i saj, ku thotë që autonomia institucionave të arsimit lartë dhe liria akademike janë të garantuara me ligjë. Në zbatim të kësaj dispozite kushtetuse, është miratuar dhe ligji arsimit lartë, i cili thotë që liria akademike garantohet në përmjet të drejtës për të organizuar veprimtari mësimdhënëse, por edhe për të organizuar kërkim, shkencor, inovacion dhe veprimtari krijuese. Së dyti, duhet të shmangen të gjitha përplasjet me ligjin e arsimit lartë dhe këtat që kanë pedagogët të cilët janë edhe kërkus shkencor sot që ne flasim. Që ti të avancosh në karrierën akademike si doktor, profesori asociuar apo profesor doktor, pa tjetër që një nga kriteret është bërja e kërkimit shkencor. Në këtë projekt ligj, zhbëhen të gjitha tituj dhe gradat shkencore të profesorve të akademikve dhe nuk ju jepet një rol i rëndësishëm në kërkimin shkencor dhe vendosen disa tituj, grada apo emërtime të tjera krejt të ndryshme, qoft nga ligji i gradave dhe i titujve pra i arsimit të lartë, qoft nga ligji i Akademisë Shkencave që ka përsërit disa tituj dhe grada të tjerë. Së treti, zhbëhet, ne kërkojmë zhbërjen e këshillit shkencor i cili sot ka një përbërje me ministra, drejtor dhe drejtohet nga kryeministri i vendit Rama. Por ne ky është i model anti-shkencor dhe anti-europian. Përveç se fuduar në kontrolin e dijes, ai tenton të centralizojë shkencën. Përbërje